A je mirë? Allah hile me të vetë. A je djali i Lalës ti? Allah hile ma si më vete, i grus Lalës, po, a i Lalës nuk e di sa glomë. Po, për i grus Lalës për di, po i cilës, pare sa, dyte sa, të fizë sa. Ja, i fizës jam. Po më doke si pas ke gastin jonët. Po qështë e kam Lalën, Allah hile? Allohim pe kur dollë që kë Covidi që unë e si që besoj këtune pa lovra, po ke shumë i trullavët përën. A di qka djali mirë? Bëmi selam Lalës. Thujt ka bo selam Sabit, a i shu e kuj luftës në malë që jena konë bashkë. Kuku, edhe ti e konë luftë, a? A një a e konë, po qështë jëmë konë, në po zadin që atje. Në prapavi se ju tri sërbishtë nuk e dini bashkë mirë. Po ju ketë kë ishe konë po zadin? Tim pëzadin, boba më pëzadin, mizja më pëzadin, këjshia ju më pëzadin, a u konë në bolë në i këshëbur? Ka posë bolë edhe në bolë. E, mi me dvetë shtu specialja ju rëk juve të prapavis? Po, valo e dika në rëk e dika se rëk e veç. Po, bëmi selam ti bobe se e dina ju. Ale këm selam se pa i bu t'y bën e lo. Hajde, të nga që sabit. Oh, qile ke gjën, oh, qaush, oba, se ti noje pas ke bo. Se kam emni qaush për ljarje kam emni. Ani ljarje, buri jenë. Qka vë dërë me të bo me homër? Hajni, me të papara. Jo, mëre, ty me të posë burë me të papara, hajgore për bëna. Po për të vepi qka për dërë me të maru me homër? Pala një kumullurë, edhe këpë ma mirë me shëqerë. Ani, se kom e ta krypë mirë me shëqerë. Qesën e kumbullurat, qesën e flinë, qka dhe ndjoni janë? Se unë boni qira. Po një ka gjysha, i po që? O, vala. O, më paska i. E të përbojë që atje. Gjësh, a kime me dhëmë 5 euro, po du me ble një liber? Shka me ble? Liber? Herësë më nëse që ti e liber, tajtë herësë. Ore gjysh ljolla, po nashet kopolla, kopolla spishitet, gjyshi po korritet. Gjyshi me tri gra, zhuga na i ka ra, i med vish një grus, po kokosh me kru. Hup, gjyshi pa të më ka zua kokosh me kru. E mëri gjysh, ta kalshu edhe ljoku as me gjus, po më nëshmo. Bi më marë lullën, po të thamë, ti të më ka zua mund, a më kalshu ljoku aja. Qumë rëmere vetë mërë gjyshi pjak. Tu pjellë keqe. He mërë djemë të mi.
s'kini qyr kap i mërni këtu graha, qfar baba, qfar nana, qfar daja, kanë po, veç hajt, mërë, qërë shpik, që, që pjela keqet. Mos ma pre... Fli bre pese ma pri shërenin! Pse bre në obja e në mis? O gjidren, a beshe që shma më shojë mësusi? Su më lasë me mur krejt! Po le bre në, se që na ti akona fë mis, po le mësja... Jakona, ky far pisi mi pri shërenat! Djo ly të pis! Ku shë pis bre? Ku na pisu pis? A thash? Njëri a bonë në. A thash? Fli për nësja ta? Po djoli janë fli! Me thash. Oj, krymove, po lesës asë po të bënd joli. Kujna bre pithu krymove ti? Be dreqit hong ty e djolin tanë e rocën tone po fmi i fleshtish. O ta hong dreqit ty djolin tanë e rocën tone e bashkë me bobën tanë. E pse bobën tanë? Se më ka dhonë për budolë. Se ti ma e meqme, po krehi mërja të gjyru pa këshirë që shtu kam bo? Po mërë flejt kesh? Po, dhe gjithë ditën flejt. Pa i budolla jam gjithë notën së mlen me flejt, unë dikur dhëtë me flejt. Shka u banën bre birën, shka kien? Më ka rrivë, njërë ka jutë edhe vlojët. Hajt bre birën se ka një shuplak ta kam vonën, nuk kam bo kja metjen. A për dënë në më të hapë të një flakara shë ta një këshyre qysh është? Ma një mëshoja bre babës, a një hajt mëshoja babës. Ti pja mëshënën babës, ha? Blen, pako! Shpejt me shku të gjyshë dhe mjë ka aldzu që atë të mbuk të analita. Që po shkoj? Gjemil! Që po kanë bërë kreshë? Po kuj se njërë ka po bitem, gruja jote mi ka dhonë tri shapulla. Vloj po bitem, dreni, mi ka dhonë edhe tri. Gjosht! A din që dreni o djali jem, edhe baba jote o djali jem, po qupi ma qatë vullë. Pse kushta gjujtja tje? Që e kopilica drenit. Ani po ta bi vesh me një kusht. Me cilin kusht të rrëveq? Qitit të një 5 euro që të në vend që unë ata bi. Uh, pisë i keshë, pëj ty bënd t'i rash, se ju edhe prapanicën me hani përpore. Ani paranicën të hangruja jo të pregjysh i plak. Ha, pjellë e keqë, për s'ki ka del, babën budal, njënën budalicë, që din për gjojtë, hajtë. Jo në pjellë e kishë nuk jam, po jam i lirë o pelas godardan, pjellë ma të mirë nuk kom Balkan. Uhe dhe prej ardhe në këni flish bre ranja ju hupt juve. O që ato pesara për meja pa ju, se po ta kënoj një reptur. Po hajt kënëma, hajt se për tjera. Që nga i gjysh, lola plak që furak, dy gropë i dolin pak, e mërtritin me duvak, ka të cilë të rosë dajak, ja vjetë partner, ja stak, ja e drenit kapak, kapak, drenit kejt i lem banak, i kalon krejt kumur, lola plak e bu një hurë. Kjo është historia ju të me pakic. E cire ka ka e me shumic, hajtani? A ta knajve shtani do të me midhon vëtë euro. Qërë për tjelon vesh nesja. Lola plak, plak zëtni, shumë kish pos pasëni, edhe erë edhe dolar, po kish qilu pak budol, se trigroj kish mor, dytë porat i përzuni, e tretën e përkuni, me të po kish kejt katuni jën që fli, fizalales del këshi e rrinje def, kejt katuni po bujnë qef. Bëllë mo, kush i ka shkru këtë reptura? Veti kom shkru, apo të pëlqenj, apo mi e, po lu që tu dhe të euro bre? Po që për të javë, bëllohë, që të është? Qërë qika, qërë shkate të gjyshi? Se one po shkaj se fiza për ka 500 një flie po vi. Gjesht ta përma të uj. E, qika jeme, bre. Si jeme. Mirë që shiti, qika jeme. A ti e dhe pare me lipa? Jo, gjesh, mos përdan ti me ta dhun një euro. Bravo, qika jem, që kjo është të rëtë,
Shtinë në mes 100 burra syni si tremet. Veqësh, po du me të regu të qka. Shka gjyshe? Blinin, vlaun tem, njërë ka fizu me të rri, edhe drejni ka posilë ka një shapull për jam shën. Lebat pun, se Blini është belegji, ja ka përre i shërri, ka go këtë një nëzvet. Jo, vala gjësh, Blini shumë i trasha, e ke po që shëbut, po ka qërë veq me hongër, kërës për ngije, që ata për rrihin. Hajtë se e më rrish ljona këtë punë, më s'ki gojde ti, po... A të vyna e euro, ti e pljole aty. Faleminderit gjysh, apo duhet në i sen tjetër? Jo gjyshit, kur gjysh po më duhet. Ani gjysh, ditën e mirë. Ditën e mirë, ditën e mirë gjysh. Rëndë se jo mahi, bravo. O, Gjimil! Urnën, dhemën. As, po ta lenë shenë kry që u mëtën të ta rridjolin edhe njërka edhe vlajët, dojmë e tapu për spital. O, budovë. Bre zemrën se ka një shuplok ja dhanë që atynën. Ka një shuplok? Ka shuplok e qke? Ma zemrën, s'ka kuptim qëtu gjuna hënën shkëtu shuplokën, më ma dhonën muën. Shko thuj vlajë tënë edhe që asoj njërkës tonë mësë mangucin ma kur një djolin se barutin jafështi. Po pasha zotët. Ti barutën i edinën e, barutën që ja qëtë flokën. Edhe shkotu i plokit tënë që kena mu do, edhe rruju pe ati drenit sa i të mashtrën. U bu, me një herë. Gjemil! Po e jënë! Po e ko! Se rëna u pëdhirë Gjemilin, po e budollë është. Ko është budollë Gjemilja? Jo, jënë. Ha, e që të shkjo. Jo, në nësja. Han, po lën fizën. A gjithnotën nuk po lën me fleqat gjerufkën tona? Po. E pse o Gjemil? Ç'është barutën? Barutën është. E hangsh një mutën Gjemil. E supçi atje. Po hupi hetën. E pse ti fizën edhe ti drenën po marrën djalin? Pse e ki pes djalin? Edhe budoll po mi nuk flijat. Pjesën e budollën një vetën edhe djallëtën pjesën e budollën. Mo, kurën mës ma prekni djallin me dorën. Edhe one po shkejmë minë herë të boba dojnë e mudohën. Të boba? Të boba po vijë dhe në mudopro. Hajde. Se qa do me morti? O mudopra mu. Bobën? E pse ma rrihe, ma ki rrihe në djallin? Hajë se së bërë ne omi. Ja futa krojsh, ke njërë dardhe, tërpë dhe saponjoni. Po hajtë për Gjemil se sa kësë bu, po kalëzhej Bobës pëse i në orë. Jo kalëzhej tjenë. Bob, Gjemili po dërë mu do. Hajde për hajtë ku? E qësh për të mërmeni o mu do? Pelip shpin të orra e mollë, edhe të kënë atë orra që i ko dy e këthirë të mullë e bordë, edhe trakturin me plëgjit. Kushtë ta tynën që biduën e kreqitonën? Pa më thetë ti të dirë, o Gjemil? Parrenin, dobel. Parrenin se si këmë thonën. Alo, e që shtëm ka thonë. Ani që dhe në shpipe të në ti? A, nuk e dijen. Që ta është rrasë gruënë, ajo e din ma mirë. Lemër që anë gruje, po ku din gratë për këtë punë në vajinë. Po mirë ka dreni. Shpijen atje të arra malë, arën atë të darë dhe barë dhe traktorin. E plështë kush i merën? Ja, e plështë. A bu, bu? Ma në ti merë dhe plështë, Për dhejnë në Gjemilën! E, ti më zëmë imitiratën muhe. Ne ishte dhe në falë, për hajë. Hajë faqët, e punë të kuftë në tyën e punë edhe tyën. E, ti drenë, që pëtë mërmenja, që pëtë me morti? Valoj mu, Bob, ma mërmenja që soja ku më bëjë zmetin, që ajo shpia më brishtin të atën, pasotin të edhin që këmë marapënë. Edhe 100 mjërë o kesh në rrugë, edhe o një më knashtë. Jasë po di shë heq, 100 mjërë e me shku me ljua t'jen kumura. Pse kumur? Kusht tha ty që luj kumurëne? Blini t'a kish bo rëpturën. E ti i besume, a? Që i ka shkrua t'i rëpturat, po këta rëpirat sët gjithë shka thujnë bre. Ani, mërë pasocin e shpijen shërë, thënë e qafën, shko një prejerë. E porët bob një qënë mishën, kujna pja lërë? Porës të ka mas një.
pas penzis. Valohen bobën e papore nuk dalë. Qka bëjën e pa eurën Prishtin? Bëni qka dani, se bashkë sot i mali për juve. Qka o bo, bre Ljon, qka o bo? Qka kje? Bashkë mirë që e erdhe që të. Se? Qka më tham lini dhe farë rëtura për juve të për ty që për i bënej. Qka o bo, bre shfarë rëtura, se edhe blini më tha të qitë fli. Po anon, edhe mu blini ma kishë bu një rëtur, me dhe me kjo në pëllu i kumur. Ty po se po? Po edhe njënës tonë po. Qka mu, bre, qka? Valja me defan këshi. Në no, anime, a? Anime ti ke lukumur, a? Unë e valla pu, kum ljujt. Po, valla edhe unë e kum kësi me def. Hop, hop, hop. Kuku, a me def këtë ishe, a? Me def e me tu pan. E të ponit këshi beke? Marra i me. A përshet djali jem, ju ju dova, po edhe thizën pëdoj me kësmet. Mo, mo, lollë se tybe po mërshën qafë. Djali jem, njënën me rëmeletin, se njëk muj me ngua se reptura për tonë. Ani bo, unë po e marrë dhe nonën, a je takërti nonë? Takërt e për të takurti, bile, po jo pa e di qka në kelon pasunin. Shpin Prishtinë, e nonë dhe pasotin. Ju i shola, veç atua, e borët? Pa që të rinë ty bajnon, shpinë Prishtina e pasotin, a i të shumë shabë dhështë, qa për na vinë, porë e s'ko për thëtë. Na është e dhe s'ko, se onë i akëm fshinë një dhe të mi. E, na unë e diploma, a veç dhe të mi i kishë posë, a? Po, la, djo li e veç dhe të mi. Ku, ku dhe të mi, porë të gjemi dhe të shkurë? Bajnon, bire dhe ujë se dhe mi, i ratë të valohin, bajnon. Sa se gjondë është gjulloni plak, qëta është qëtë? Letë bjenë të fekë të sa dujnë, apo kujtojnë që përdash një të kumora? Të kumorë për i të fukare lëkut edhe për pasonin që e ke postë, për jufka! Paj bo, se na për jetëm për Prishtin kësme. A, shko shë e masu këthefshë. Edhe nuk thefshën ty më zgjeqëm. Hajde, a, baj kudra, thefshën fytë kanë me të metën. Vë traktur jam të hungë të boba a u spuhin e bardhën që ma kjenë. Nese pak tu kanë zinjen që të po, ta zbardhën boban, gjithë këm posë marakën, mu konë veq i jam i kuqoja i bobës. Po, burra, u dotë? Po, dhe da gruën, u dajtëm. Në shka të ro ty? Mu m'garo bëllën, m'garoen trakturi kuqoja jamën, me gjithë plëgjën. Shpia të ora e modhen, edhe ora të mulla e bardhën. Po e shpia në shihërt? E shpia në shiheri karohen atijen drejnitën. Pu, bre, budolla e thift. Drejnit ja gjilon shpina. Po pse bre gruen, po bëll mirën, unë e kom traktorin, unë jam i knaqen. Ty t'kom si barutën, u të hoqë. Es bre fa baruti. Hajdi qika jem arsht si vera. Se bre bëll të puna borekon edhe një kas. Ha, qika jem bre. Po, e mirë. Po, mirë, mirë. Ah, me qika një kobre, qika të jenë të mirë. Boba, ki pi i loqet? Po, bre, bom. I kum pi, për. Që, ha ma vonën, e? Se po kum që me bollat me ty. Boba, janë kon djetë më të po? Jo dhe kur njoni sa kon, e zot i marroft. Bo, ku e ki qa telefon sësarë për të thirë kërës për ma qela, për mbusha telefon a jërë? Jo për mbusha kam telefonin, valoj që e qitu e kam. Po, nështë asë të pas në një. Bo, unë e po qona se pipu në erë dhe më të apro bukan, se po vënë unë. Ani që ka jem, shkën pune më së vënë. Ani veç bo, moje telefonin nga të vetë, se sësarë për të thirë në zonë për të që. Po, po, këtu e kom telefonin. A, po, ditën e mirë. Ditën e mirë. Kanë thonë pasha zotën. Paqika s'ka, masë ljarë, unë zotë i paqika. Ahoj, ljumionë e rabija, ljumionë e rabija. E, po, dhe Tarzan, a i rëmë tu? Ja, sa më pronë i rinë që ta shë hamra bërekon. Jam i njitë.
Baba, të ndjallë të heq. Ava hile më smi përmen, se që një mujtjet sëtë si akun po. Ajo kudra fiza, keme të po? Qar fiza, qar bakraqja, po që ku vjene e mërë hiq musajnja përzo. Emre baba, të isha mësu marë të, se bëll në kineve edhe Gjemilin? He maj si ka jeme, syni edhe zemra plakun për ma shtrejke. A për shemre bab, krejt pasunin ja u këdhon edhe një gëtu i zvin me ta qit. O po, baba ka bo gabim, së në shdo është në katër pjesë me ndalën, hisën, e mi avdhon edhe juve qikave pjesën e juri. Për neve mëske gojle, na i kena të në atë veç të ishala në kësmu është se s'ka kështë këshyrë. Ishala ma bëni halal, se drejtsin këtë jetë nuk kesh, po ishala zoti avë që të në të mirët kërin e mas kështë. Po mëre bo, për dere për dritare të mirat të navin. He mëre vlat, sa mirë për vjetë që i keni të në të mirët. Bob, une po qona po t'i pastrej që të qaki, se une po shkaj. E nëse të vyna i sen, veç një telefon ma bën. Ani që ka jene, zotit ruj ty e familjen e... Me gjithë ty e bob, thera mos harëm. Qyre një lapsë me gumë kry pasha zotin. Si e qënë? Mirë, mirë. A gjyshit e shpia? Se di, edhe s'po m'interesen hiq për ta. Gjysh bës po t'interesen? Po gjysh e kje. Po qfar gjysh jaj, po bën me hile. Pse po bëjka me hile? Bën se neve na kalon ka tën, e shpin në shere ka thon drejni. Hajt bocit, se shumë ma mirën ka tën se në shere. A shko si dhe gjyshin, se do del dhe qëtu i kom një 2-3 fjallë me ta. Jo tybe nuk pëthi rëhesh, për ndash me hi në dhe ki. Anë. Kushtë ke qaj që i një më rana, bre? Ua një lapsh me gumë. Hëtë për fisë të do, hëtë! O, Loll! O, haja! A je kësaj dhe burë rëvtë? Po, po, kësaj dhe jam. Hajde mirë se t'ka pru zoti. Pa mu jërë dhe burë. A që ovoj ka dash. Po që shë jasi, ja, po ja. Mirë që shëse. Hajde urdani, urdani. O, mirë sërë. Hajde sa bitë bre, jë pjeqë aty. Së në po do që ka nëtë valoj për një kamë në pjeqë mirë. O, sërët. Valoj. Po luftë mirë e ke posë komën? E, kanë rusën e përshkojnë vite, së në sa beto. Po ajni mira që shenja. Po mirë, shtërë, mirë, mirë, shtërë. Po ju që shenja të kinë. Mirë, mirë, pizotin, am. Shqyrë që një mirë. Po njëva që i ke do djendë. E thash hajtë, shkaj t'ja pojnë për hajrë. I sholla për hajrë. Kanë në foke, jo jep zotit morene. Haj, paqë sa betë. Po një që i dava djendë, po përshë zotën e dava dhe grunë. Po gruëm pëse më rësyt plosin, pëse? Palaj bre shoku jem me t'kallëzut vërtetën, prej që e morra që tretën rahat së bona kur. E, mëre lopë, po kanë thonë pleshtë. Qysh në zemë dili sa bëhet e akshomit është i vëktë, pa së bon ryshet i qysha? Po jam i doja u bon copën e me veti, me grahe, me thmije, me burra tonë, hyqëm janë i tjetërin. Po gruëm pëse bre lopë, pëse? Po gruja më plesh një dhvyrën ma shumë, o burë. He mërë sabit, po unë e plat, aja re, veshkaj ke defin të erraj. Ty bën pas ke pos faj heq, po ku rrëh ke defin aja? Po në kujshri po ku? Asoj mirja pas ke bo. Po djem do lolla u rahatuona, u do në mira. Po po, tonë ju kara mirë, veç mu mas keshti. Po pse lallë ty mas keqi? Se po bëhet një muaj që i nado. Pasha zotën, kur njoni derën s'pa ka shkel. Qysh, kur s'po vinë me t'pa djemë ta? Mazi i mytë edhe qikat, po vinë e punë këqyrin për ditë. Pasha zotën, të lashe i këmba.
Ola, i las gjemili që ki e derëm dërës për vjena. Le ato që dhe në Prishtinatje, po ma zi, po vjenjë ati për qëti gjemili që e kom qëtu nga, dërë nuk ma shkel. Po dhe i pasha zutës për ka ku, se i ka dhe të mi prështë mi ka, e po dhe të mi qyre me punua, ty ben ka faj e dhaj. Po, po, është asë mundet, po, ajo dove kretë pasunin, a? Po, kretë, vëllë. A më kje shëk, e me mguë diçka që a du me thonë që tashë. Po falj bre, se pat një gotë ty, bene lja. Lallë nga më. Po dalën e derit e gjemiljet e dreni. E peqes fjallën që lirat nuk i ke do, i ke mojt për veti. E te këshyrum të naja po vinë me të pas po vinë. Ha? Ani. Që e shkët e gjemili e të dreni, e shkepja u kite sot e ta morën vesh. Me mon izë. Izën për zotit paqë. E këqyre masane që shkomu të dhëllit. Hajde. Hajde izën për zotit. Ojnon, ojnon. Qa? Pasha zotin orë fëza që sa betë, a mi a qelë dirën. Hajda që sa betë? Po jo, vëllo, e s'po vitë më ranë, jam pak si paranë, veç njeva që një dojë e rëdha mi opu për hajrë. Po na që një mujna dobra që sa betë, më s'ka orë pak heret. Kur nuk o vëmë për këto punë, o drena. Po hajde, bëjrëm a që sa betë, hajde. Ja, ja, s'kone. Hajde më një kofe. Ja, mirë jam që të. Qysh jemi gjasabit, se ta shqerë që shtu po folet? Po mirë, mirë, ti fisnike, qysh je? Po urna, që ka e orë mi gjasabit? Njeva që një dojë e rëdha mi opu për hajrë. Hajrë, paqë, faliminerës. Ava hile fisnike, asta mor menja me najt me lollin e me i bohi smetin plesni pak pa dek. Njeva ishe dole ti pejtina, a? Qëre ti plak, në kofshe orë për hajrë, mirë se vjenë. E në mes burit e grus nuk ishka përzihesh. Po vesh pota që me dita i një do mira, ju ka dona i qysha. Po, po, të kno që njëna, të dërët. Po, ani, ani, shqyrë që i një do mirë, veç valoj që shkum një, ne? Bash mirë nuk ju kish doj, e? Plus, lirat nuk jo ka do. Edhe një atë 2-300 mijë euro më ka thonë i kotë pa luta, se unë e shë që e ka mesa pas atë si ka shtinë dhe. Qa e bre të thonë? Cilat lira? A cilat para? Ani, ani, qysh dhe një, unë veç e erdha mi ju kalzue e të keni parasysh të sene. Ditën e mire, bopshë, të mërmetëshe. Hajt ditën e mira që sa vetë se shkumna. No, mërë jokë, jeshë mëse mërë jokë në nëmë, hajt se shkumë. Jo, të boba direkt. A e morë Gjemil? Morë pacet. A e lullë? Ju. A e një a qyshe një a? Nëmën, nëmën jemi miren. Po ploku qyshe? Miren e me kushe ka po ploku që atje? Njeva që i një do. Po, jena donë, më të jena donë. Po që ata e dhe me ja bu për hajrë. Hajrë pacet, a i sa betë edhe ty kura konë punat ndomit, a i ha. A i do të krejta o do të knoquna? Po, la fartë në bile. A. Ma ka dhonë shpijin të orra modhe. Edhe orën të mulla bërë, trakturin me gjithë plëgjën, gruën e kom si barotën. Ej, ma shama. Lirat a ja u ka do, ploku? Juën, lirat po thuëna? Po mërë nërkau që i ka pos lirat e dijën, më ka kalzu një qënë herë. Ka lira nërkau që në sabitën po thuëna? Pa, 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 që atë i ka pëshef ajo dijën e, ajo shoku jemi më qëmë. Bërë nëjë ka do. Pa. Jo, hajtë, sabit, sabit ditën e mire bëfsh, hajtë. Hajt, hajt, se kalzojon ati pisit plakët. Valo, e t'i zbet për hikush për ati. Hoj, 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 C'è lira! Mami! C'è lira! Se u gëtë që me orë kje t'u i thuj plësht! A
Hajde Djolje, mat. Ha shkruaj bish ti bon, se pa ja hapur atë vjesht në grup se kisha lënë. Hajde. Hajde barut komunit. Hajde. Eu sabet pisha uj për shlet. Ha, pa, pa, shka interesit. Ton grumbull erdhen. Qërë shka leku?